Për Partinë Demokratike, rendi dhe siguria në vend janë të rrezikuara. Deputeti Arben Ristani, duke radhitur sërit e ngjarjeve të ndodhura në janar, akuzoi qeverinë se ka dështuar në luftën kundër krimit dhe parandalimit të aksidenteve. 12 vrasje, 153 aksidente, 16 me pasoj vdekje, 14 personat tjerë në gjendje të rëndë. 18 raste ku krimi ka goditur me eksploziv. Grabitje me maska në qendra qytetesh dhe në mes ditës. Vetëm dje ndërroi jetë një biznesmen në Durrës, i sulmuar barbarisht në mes qytetit me eksploziv, ndërkohë që kryetari i komunës qendër në Vlorë vazhdon të luftojë me jetën pas sulmit me tritol që u bë 5 ditë më parë. Nga ana tjetër, në deklaratë të dytë për median, është shprehur dhe deputeti Strazimiri, duke kërkuar nga prokuroria marrjen dhe zbardhjen sa më të shpejt çështjes së serverit të tatimeve. Sipas deputetit demokrat, të dhënat tatimore mbrohen me ligj dhe sekretari i Komisionit të Sigurisë Zoti Braho nuk është shefi i hetuesisë që të ketë të drejtë aksesojnë në to. Partia Demokratike kërkoi komision hetimor, pasi vetëm një hetim parlamentar mund të nxjerrte në drejtën e diellit përgjegjësitë dhe mekanizmin, duke qenë se autorët e përfshirë janë me pushtet dhe drejt për drejt përfaqësues të dyshes së Ram Ahmeta. Pamjet e regjistruara nga kamerat e sigurisë i vënë vulën shqetësimit të opozitës, nxisim prokurorin të kryejë detyrën në bazë të ligjit dhe të fiksojë të gjitha këto në cilësinë e provës.